Te Velier kam parë fotën që ka hedhur Rama dhe kam bërë, ishte kënd tjetër, po ishte detaj i parëmësishëm. Sot po ekziston një dyshim në rrethet gazetareske që Rama dhe Veliaj nuk janë në një harmoni të plot me njëri tjetrin. Ekziston kjo dhe nuk jemi këtu as për ta rrëzuar, por s'kemi edhe një fakt që ta vërtetojmë. Fakt besoj që mund të jetë ushqyer dhe nga përplasja nga analistë të cilët njihen të paktën në qendrimet e tyre që janë më pro-qeverizë, duket sikur ka pasur një përplasje edhe kohët e fundit dhe kjo besoj që i ka ushqyer akoma më shumë këto zëra që patjetër. Gjitha nga pak, Ermal, gjitha nga pak. Çdo fjalë jona Flugert, nëse shikojmë këto zhvillime, duket se në anën tjetër rithemelimi i Berishës bën protesta para bashkisë. Në numër janë qesharak. Janë, nuk do doja ta thoja qesharak, janë pak, por kauza qëndron, sepse po protestojmë për një dosje e cila në fakt ka shqetësuar çdo qytetar dhe ne që komunikojmë këtu. Por në anën tjetër lind pyetja, pse akoma nuk po krijojnë dot impakt apo empati të qytetarëve, sepse nëse ti i pyet, edhe nëse kemi gazetarët e terrenit që konsumojmë ne biseda, nëse pyet çdo njeri për dosjen 5D është i shqetësuar, por në anën tjetër kur ata thrasin protesta, duket që çdo ditë sa vinë dhe të kurren dhe janë po të njëjtit njerëz që dalin dhe ne tashmë i kemi memorizuar dhe me fytyra, nuk është se shikojmë në një qasje ndryshe. Ermal, përgjigja e pyetjes tënde, që është një pyetje e drejtë, është shumë e thjeshtë. Sondazhet e disa mediave dhe disa institutëve serioze tregojnë që besueshmëria ndaj SPAK-ut është mbi 70%. Jem dakord? Po. Ndërsa pëlqyeshmëria, besueshmëria ndaj Berisha Metës, po me mik, po ta jap 20%, me mik shumë të fortë. Si kur ishim gjimnas, që kapnim zyshën për të na ishë një munges. Edhe në universitet, thuaj. Tani, bravo. Tani, 70-a është 3 herë e pak më e madhe se 20-a. Pra ndaj nuk shkojnë njerëzit, qytetarët e Tiranës për para bashkisë Tiranës. Për një arsye shumë të thjeshtë. Njerëzit besojnë masivisht pjesa dërmuese e tyre tek SPAK-u. Dhe thonë, drejtsin për atë që ka vjedhur atje, nuk mund të bëj Sali Berisha dhe Ilir Meta. Se ata vetë kanë probleme me drejtsin dhe ata janë armisht më të mdhenjë të kësaj drejtsie që do bëj drejtsi edhe për drejtorët, ish drejtorët e Bashkisë Tiranës. Në këtë kuptim, në qofë se ka një moment që është kristale pastër, pse qytetarët e Tiranës dhe demokratët e kanë braktisur Sali Berishën dhe Ilir Metën, është sepse njerëzit besojnë tek sistemi i drejtësisë. Dhe për çfarë duhet dalin aty? Të dëgjojnë Adriana Kalan që e mbyll çdo ditë dhe çdo natë fjalimin duke thënë Fri Berisha dhe ne nuk ikim nga këtu pa u liruar Sali Berisha. Kjo është e kundërta e asaj që besojnë shqiptarët. Shqiptarët sipas sondazheve besojnë që SPAK-u do bëj drejtësi. Ndërkohë që Kalaja dhe organizatorët e tjerë që janë bashkë aty thonë që qëllimi ynë është të shmangim Sali Berishën nga drejtësia. Pra, kjo është aq e qartë dhe aq e pastër, sa nuk ka ku shkojë më shumë, por protesta për këto arsye që unë thash, nuk është kundër Erion Veliaj. Protesta është kundër SPAK-u. Për t'ju thënë njerëzve që në qoftë se SPAK-u nuk arreston Erion Veliajin dhe nuk burgos Erion Veliajin, atëherë SPAK-u është skap të rolla. Ky është thelbi. Pra ata e din që nuk kanë që bëjnë Erion Veliaj. Erion Veliaj është përballur me ta, i ka mundur ata, i ka mundur 3 herë jo i herë, dhe Erion Veliaj e mbyll mandati, nuk do kandidoj për herë të katërt, më sepse nuk ja lejon as ligji. Se lejon ligji. Qa interesi ka tani? Asnjë interes zero. Atëherë interesi është që t'ju thonë shqiptarëve në fund, në 2025-ën, e kuptoni, do thotë Sali Berisha, pse SPAK-u është skap dhe të rolak? Sepse lë në kryet Bashkisë Tiranës Erion Veliaj. Pra nuk ka faj Veliaj, fajin e ka SPAK-u. Dhe duhet delegjitimuar SPAK-u, sepse Erion Veliaj i ka çmitizuar ata. I ka çmitizuar kur ka shkuar dhe e ka njohur SPAK-un dhe është paraqitur 8 orë duke ju përgjigjur atyre hetuesve. Dhe problemi që kanë ata që nuk i falin Erion Veliaj, nuk janë aferat që mund të kenë bërë ish drejtorët e Veliaj. Ajo që i shqetëson ata është Erion Veliaj, kjo maskara, ka shkuar dhe ka njohur SPAK-un si institucion.
ka njohur Spakun si Spak dhe jo si Skap, si Spak dhe jo si Torollak. Dhe këta, aty e kanë inatin, mo. Pse një Spakun ti, jo që kanë vjedh apo s'kanë vjedhë ish drejtorët e Veliajt e ku diun se çfarë. Këto tjerat pastaj janë kamuflazh për të hyrë në zemrat e njerëzve. Qofse ti, zotri, do të bëhet drejtësi, dilë dhe thuaj Spakut që kemë mbështetjen maksimale tonën, mos i thuaj Skape, mos i thuaj organizatë kriminale, dhe pasi ti jesh moralisht i pasër në këtë aspekt dhe të thuash që e besoj këtë institucion, atëherë dilë për para Bashkisë Tiranës, edhe protesto, edhe thuaj shqiptarëve, e jeni të protestojmë që Veliaj shkojnë Spak, që kytë shkojnë Spak e kështu me radhë. Ti s'një Spakun dhe bën moral që Erjon Veliaj duhet iki, kur ai e një Spakun. Kjo është betejë e humbur pa filluar, se di domos. Shloger, edhe për arsye kohë të agjendës tuaja, do doja në fakt bëja edhe një pyetje të fundit e cila lidhet me Ilir Metën. Ka nisur përsëri ditën e djeshme sulme ndaj Altin Dumanit. Si e shikoni fatin politik të Ilir Metës dhe jo vetëm fatin politik, por edhe përballjen që ai tashmë dhe pse duket e pakuptim, duke qenë që një njerëz politik i hap luftë drejtësisë kur kundërshtarët e vet duhet të jenë politik dhe se duhet të ketë punë fare me drejtësinë. Ilir Meta është ndihet vetëm, Ermal. Si që la vetëm Sali Berishën për një vit e ca në tentativa për të mbyllur dosjet e ti, tani a i ka kuptuar që pavarësi si u jarga vit Sali Berishës tek balkoni pas asaj konventës famshme, është vetëm. është vetëm dhe ka zjedhur të luftoj dhe të bëj gjëne fundi që mund të bëj një politikan. Të bëj luft me drejtsin e kështu me radhë. Pra Ilir Meta nuk po ja thot njëri që ke probleme me drejtsinë. Akoma drejtësia për shembull nuk ka një akuzë konkrete ose një gjë konkrete që ne e dim ndaj Ilir Metës. Fakti që Ilir Meta del dhe paralajmëron fatin e tij, jam i prirur ta besoj. Si rrallë herë unë besoj Ilir Metën që mund të ketë një hall të madh. Dhe Ilir Meta ka blinduar partinë e tij absolutisht me ndryshimet në statut. Ja ka pamundësuar Monika Kryemadhit marrjen e partisë, se gjithë ndryshimet u bën vetëm që mos i marrë Monika partinë, siç vuajti doktorit duke ja marrë Bashës, që s'ja ka marrë akoma Bulën për shembull, po vuan nga ana tjetër, vuante edhe Ilir Meta që mund t'ja merrte Monika. Dhe bëri ndryshime statutore që nesër dhe nëse është në arrest në hotel ose detyrim paraqitje kudo që të jetë, ai e ka të sigurt që partinë nuk ja prek dot njerëj. E vetëmja armë që ka sot